Nuk intimidohem fare Deri në ora 12 natës. Asune, po, po, është rënes, është... Jeni... Ua, sa vë si bukur! Po me, po ma jepi, dishe ma jepi. Mua mos e hiq. Ju moj, ju mor, ku je heki une? Jeni në dispozicion. Ha me, Deri në 12 të natës. Dëgjove? Keq ka me na bo shumë. Ka me na dridh sistemin. Në rregull. Këto gjërat do t'i, po të ke merak. Sa e ke, 24 orë? Po, këti do t'i veshësh ato shapkat e Gertës që i ka të larta shumë. Se s'bën. A, zoti ma. Amanet mi qaj çunat, okej? Amanet. Nona ta kalon. Ani Rozjani, që tu me pas ti pushtet që na bën jeve, pse? Edhe pastaj do ulem me, me shoqet e mia, me çunat, do pi kafe. Shumë lart. Shumë lart. Do pim kafe, do bëjmë muhabet e gocash. Kokonat merna, me kime në minisha. Temën e hap nubi muhabet e gocash, për shembull do flasim për ciklin menstrual. Ko, ko, o Allah, o Allah. Endometriozis. Do flasim për ciklin. O Allah, jo! Do të pyes kur të ka ardhi. Moj, shife Gjestin se nisi me nerva ke qenë këto ditë. Mos je para atyre? Po. Dhe si, ke me çfarë simptomash? Edhe do ta pyes, pastaj do Aldon do ta pyes si po të shkon puna me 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 të dashurin, me Aldon. Me Aldon të dashurin. Do t'i them Rizarta, si po të shkon puna me Aldon. O, zoti i madh. Unë e kisha po, unë e kisha po isha puth me naj djalë qëtu. E kisha po këtë merë. Ah, po vallaj veç këta s'puthen. Ua, po pse nuk, a nuk më ke dëgjuar mua? Kush, unë e unë e puthi dikon veç sa për sa për show. Po, Valla po e bëj, valla po. Puth Laertin, E bëj sa për show, e bëj. Puth Laertin. Ah, ta mund mu puth me Laertin me shku dom krejt. Sa ai aktor është. Ja, më pas. Jo, jo. Një kontrolli. Është aktor ai, prapë. Ama jo, jo kështu puthje. A din veç veç çështë? Po, po çashtu. Imagjinove me të puth ty para bonës Laertin. Oh, oh, çfarë skandali? Oh, çfarë skandali? O zot. Mund ta marr kur të dush. Danja të Mund ta lutem. marr kur dush. Danja amanet. Mund ta marr kur duan të. Që ta ja bëj shamberit, atë puthem ja bëj shamberit, që dul, dul pa pa pa. Merre seriozisht punën, Danja. Ua, direkt. Gjithë me Danja's closet. Gjithë me buzë të kuqe i du. Po. Te dollapi im. Edhe kur dalu, të jenë tek te banaku te Lorika me kom për mi kom gjithë një gjove.